Pyetja për Marcelo nga publikon. A të bën kadrio të ndjes si një princesh? Po, Alis. Më bërë në ndjes si princesh. Okay. Po që ta lasë drohën edhe ma shumë. Okay. Më thonë, fajtori për që lasë drohë është ti është kadrio. Se ti nuk e konë që i ke lasdrona. Jam konë, po jo ka shumë së kur qëtash. Lasdronë se mjep qëta që unë e du. Dëmë konë, ka shumë i bjetë që ka shumë këtë ka lasdru. Jo, pe baba Alan, së më ka lasdru shumë. Ka lasdruna është pak shumë me dashoj, se më konë se... Unë e si më të thonë këtë gjojë, më të thonë fjallë të tuja. Që t'jemi cigur, ti vëthu që je lasdrune, po t'ka lasdru shumë. Më thonë, fajtori është kadria. Së është fajtor? Sa është fajtor? Fajtor për lazrimdikin të tënë ma shumë që ashtu për i bja. Jo, pa që kartë, nuk është fajtor. Atërë, si mi të kjo artë, ose si mi të full shqip. Kadria më banë mundje shumë mirë, edhe më banë mundje si pëntesh. Jo që e kam atë lazrimin e tepër, pa atë lazrimin që e ngutë se shumë herë, dhe kjo më vjenë prapë edhe më thotë masil që ka ki edhe mi mojnë mu ato lasdrimet e mija. Qështë i ka mojnë edhe jetë me ato lasdrimet e mija. Se më nosh me i këthy për gjigjet, gjithmonë mi ju përshtatë diguaj. Por e s'ta që më ka lasdru, tash po e ndronë. Po ju se fajtor nuk ashtë. Po ju fajtor nuk ashtë, unë e lasdru me kësho shumë. E kam veqë, që fenë, ama... A dhe më thonë kështë së qahë që e në gjeni mashku të lasdrën pak ma shumë, që do të që fëse të ka lasdru, që ta është kadria, ma hiret pas ka lasdru të leo? Në vetë e këmë thonë që e këmë lasdru të tepa. He? Që fëse këtë qeni lasdru në të parë? Në vetë që fëmijë më që është të përdo. A, vetë, dhe më thonë në të parë. Se, kujtaj halot që e më fëmijë dhe për që ta, po me ka drinë me jetë. Kër lasdruhem, kë edhe më rrenë me qatë lasdrimin edhe jetë me mu dhe kesh me mu. Pra ti e pranon që kadriot trajton si princesh. Shumë. A është kadri kjo qëllime e të? Pse jo? Jo pse jo, a është apo së është? Po, në ma që trajtoj mirë. Ja bëj ato dëshira që i ka, ja plëcoj. Ato sene që i dënë, ja, dhe me thonë, ja afroj. E meriton. A bënë pse kjo e meriton? Apo pse... Dhe trajton si princesh, pëse ty do këtë vetja princë. A, sa, baba Alan, në këtë ditë së nga. Dyjët ka pak, baba Alan. O, do këtë vetja princë. Po që ashtu më karit nama. Që ashtu më karit nama, në thëmë drejtë. A kina e pytje tjetër? E, unë e vishë shtë. A ka di kusht tjetër pytje? A po të bashkë? Ne, kemi kusht nga bërë pytje. Atëherë. Këtëherë publiku i ka bërë pytjet. Për gëzimin. A ishte gjithë shkallorë për ty në shpe, apo kështë momente kër ishe i vërtet? Ka pas momente të ndrejte, ka pas momente edhe që ne e kam qëllë i vërtet, se jo që do gjo është loj, po shumitë në rasëve kam pas gjithmonë loj. Shumitë në rasëve? Që se kështë në folë me përqindje, sa përqindje konë real, dhe sa përqindje konë loj për ty? 20% në real, 80% jam loj. Me qëpar parametra dhe me qëpar mase i matë? Për arsye se unë... Në me thënë, ka pas rase që i kam provoku, i kam bërë krejt njerëzit të tësë, ka pas një një që unë më sentin nga vetë, nga bënore. Edhe e thjesht e kam bërë për loj këte gjohë në ditë e të në time. Po thjesht kur kam qërë alë me disa sene që i kam folë ose që i kam bërë. Ose ta themi për shemë, 60% kam qenë loj, 20%. Shprej 20%, në shpar parametra po matë, në shpar numër. Po me parametre se matë, s'kjo është mendimi. 20 e jo 30, pëse 20 e jo 50, ose që ka dush me bo diqka ma tjepër për me shtu edhe 10%.